Hej. Rabi. Tu ce bani? Hin mrana. Edhe mashtru hamdin. A pravzje në mësanin. Pravzje da sa e rënd vetë seq, ato edhe smervesh sen. Hajt, qu! Smervesh sen, ka dalje. Qush me mashtru në hamdin? Hamdin e mashtrën, shka që atin kushin për të fëlletaj sen, bënd buk edhe mashtrën e bob. Qysh be zamra me bu buk? Me dur, shi! Me dur, po nuk di me bo me dur. Ku, që, pa të kom thonën e kur të argjen dhe kur të bëqë aty buk. Pse të shkën të minë shu si të me këshirë që aty. Qysh për të fërlitë që aty mi bëqë aty të zëndiqë që po bënaja. A po, a ta shune edhe me shku me këshirë argjen dhe në qysh po bën buk se qa që lirë jo mone. Me shku më punë, me shku me bo manikyr, pedikyr, mi regullu flokt, mu vesh, mu ngjy, mu ly, qa po këtë. Bal, më falë. Fal, po te paske pun shumë apo po te smënash? Po, pra. Te smënash apo? Jo nxanon. Mbrondan. Ukri, le. Pa, ukri kjo pun. Hi po çila, pa në balkon, pe balkonet, se në balkon, edhe ukri kjo pun himra nas vrejnë. O, shuk lukë, që pip ka ronë me, veç prit. Para se me hypë në balkon, po maskohemi, e mandej me hypë në ka dytë, tlëk në balkon, edhe me himra nas. Që të fërë mërë më maskua, po hipe vje dhe në shpinë tema. Jo, bre zamra, jam e pëse po të shkon menja, jo, më masku si hajnë. Po më nëshë më masku si mjeshtër, si unë e si motër më medicinale, si që po di janë. E, bëti si kërë shma thua, bëku, si kërë ajë filme me bandomin. E ke po filme që e ka me atë femën që jam mërën, e të është kjo që është atë që hira të me dëqira që me të plumë atë që vlitërojnë atë, e që i donë atë tre veta. E ke po që, ama, o që shë klasër atë, e ke po tre veta që i donë që shë rëkë shkerim. Pa, ka dalje, Nadjo. Ka dalje, bo, ka dalje se u rëmbeva se me që të kom pëtë, s'kom qitë qken më këtë. Ba! Hajde, mësë më parë, që? Ku po të mësë për najmarin para taj rabi? Nuk najmarin bre pare, Gjek, hish mësë u brengat argjenda, a disfar njeri është e njone, po të bëj beqë, paret nuk ti preke dhe pik. Argjenda, kje pa ka babash argjenda i merë, që amenove që amdia, amdia i tute që ti gjyksi e bob, s'ku zemi prek. I tu të taj të pëshojmë, hamdia ka me ti vjetë pare. Gjenda për ti me? Hamdia ka me ti vjetë. Hajde, që shpja bëjmë? Hajde, a je gati. Odoj, 580. O, ham, qa vjetë në bas qishëve? Mi. Mi, kumër me? A, dini mërë që kofë pun kanë fama me meve, a kofë me të shpja. O, jo, pas qishëve vjen mishja. 10-100 mishe, 10 mishe, 100 mishe, milion. Do më thosë ko mi? Jo. Hej, uan, peshtu? Pse? Te me muaj, kajgore i ka përra? Që në njerë, es të libat, es! Të cilë të libra? Të libat e me o doj. Edhe, krymi të tyrat. Ti kom kry. Për me a? Hej, haj që këllë të zanaj sen. Po, s'kom qa me ledzu se krejt librat e me i kom ledzu. Po, t'mit mëre, t'mit! O, m'plosi, o doj, doj. Anë, bëna buk. A ta fras hollën se... A jo t'bon buk, ma mirë. Jo! Ma s'ka bu me t'i hollën gjena, për një. Ec! Boj. Që? A ne, për ose na i pitë, që sa parën e ki? Mire ki, për ose isën pizza. Qysh, mërë, veç 500 like e ki marë? Oh, honey. Hajt. One, gjeshu, veç gjeshu. What up, peeps? Oj, blik! What? Pse mos t'i shkuzon në shkollë? Që më mërë? A, ndik mu! Kër e mërë pithu e shmo, që ishë mërë vlo të tanë të malë, i thu e shmo! Oj, blik! Am di jam ka re. Mu më ka rea? Di! O, mu! A, ndin e ki rea? Nije. Porëm, bre! Ka! Njo ma sofi edhe ashtë qaqë. Hajtë se e shetit e babalushi. Ki me pa? E blik, pëse me thomi kalzu bobit? Ha? Ku është bobi? Bobi është papa. Ute papa ute.
Gjelozi. Hajt, hajt, se si hanë gjithë qeni kepti. Qysh? Ajo fjalla popullore që është, si hanë gjithë qeni kept. Nje, benje, si e cëkungli gjithë mi uj, po të me thonë. Ode, që a thashune? O, doj, doj, kjo dhe trakturit të plasu, doj. E len pa benzin, po të me thonë di. Që, që, apëshini, nina. Lejt lakmet, se se keni kohën e të lakmeve. Zamër, hajte që u, po bojnë diçka. Qo me bo, bo? Qysh qa me bo, bre, zamëra jama? E ka isha kejt kojshit ka ndohen në për dritareve që jënë ty nga këqyr. A e din që kanë mi thirë mediat, me nëzisë jënë ty prit. Qa i ka thira kush me dija ta? A i ka thirë? Qëtash, veç kur ti thiren, e të grumbullohën krejt e bom horë në për krejt portalet, shkruna aty gruja e ministrit mbetet pa shtëpi. Ani që shem të u do katastrofë si hajtë. U, zavenc, ministrit. Zavenc, dhe ministrit, më sëmë vërtit se kejtë jënë të nga këqyrë, Gjek jënë të nga këqyrë. Kështë, që e gërgjur, kështë më hinë mërë atje, hinë atje. Ma që ashtu, ma që ashtu. Gjek, që u bënd diqka se pashra zotin të kalli krejt. Po që me bo mërë bob, që së kim qam, ta shkan me shkuni me midi. Këtë ka me shku, aty kan me thonë që gruja e zemens ministrit Gjekseta se met 7 zone. 7 zone, po pode, pode, më nëzis presin ata, veç që shto mja fu, pëse ajo më 7 zone, a? Po që është ti, të natën o mytë ato vjenë? Ku e ti mërë na jesë ato gja fërët? Gjek, apo që hësh me bo diqka, a pashra zotin, pashra zotin të kalli krejt, apo nim? Qa me bo, bo? Zdi qa bëjnë. Qa bëjshë në Spanjë? Dhelësha. Dhelë, pa du me thonë pënoj shobo, kom të në të këbishë në rabishë e mdhe dhe atje. Asë dhe ti të në kënë e për kujlë matë shpive të nej. Hadë, hadë, hadë. E gati me bo me mu diqka? Për mërë? Hadë. Gjek, gjek, gjek. Vrëqë të, vrëqë të, shtë. E gjek, petër në bo, vrëqë. Petër në dhe mu. Tasha së në mësë isha se? Që ku është? U se bojo? Pse? Pse? Edhe njëherë prej gdjollin dhurt komi t'i këput. Falë bre, a kisha mujtë edhe njëherë me përsërit se thash dhurt komi t'i këput e eron t'i qysh, ha? Po. Pse? Pse edhe njëherë prej gdjollin komi t'a hje kryt. Falë. Falë po është zutin, se thash këmë ta hi e kryten shumë e ronë, a bënë edhe njerë? Bënë. Pse? Se edhe njerë e prik djonin këmë të mytë. Pa jabre Argjend, jabre, jabre, a bënë edhe njerë? O s'bënë, mirë është, se më ojë kryt shpudha. Do, do, shkall. Edhe më më bërtite. Pse? Ta pse s'pëshkan ti në shkollë? Pa dhja jenë në shkollë private. Po, po dhe? Po, ne, s'ki nevoj mu me shku në shkollë. Po, veç, babi pje e porët. Që e vre, ty po dhima më porët e babit, po. Ha, jo, ala si tru, që. A da gjenë, a po da pizë. Pse s'do holla pizë, më s'pat goja hollës lësh. Në që bashkë preje, ta bëj status në Facebook. Që po bë?
Goja halës tem ka zesh. Oj, ti qik! Oj, 50 likes. Yes! Le, mërë, le. Oho, bëma të buk se diqa. Oho, hëm dy! He, a ju ke thonë fmive buk? Pa, po përësi të mpita, mërë? Po, nuk kam mërë pore? Po, me pore të bobit mëra më të dhime, na. Ja, valoj, gjenie, a? O, pu, breni, gjenita. Po, po, vish, boba, diqka të ka morën qofse. Eh, mëram, në pukët, bobit, ti e ka gjenia, thashon? E, po shkoj në qatë, në vecje po mësaj se s'po moja atje mura atu, a? Shumë bërë, klak, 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 klak. Edhe, mështë ja unia s'një zoa, unë urëm vesh. Oho, ma t'i maj. Një maj, hëm disë me në gjepore. Blik, thëri pizza. Pizza! O, me telefon. Qysh më rëthirën pizzat në telefon, a e normal te? Unë plasi, merë telefonin në dorë. E mora, tash? Edhe thëri pizzerin, edhe për e siti tri pizza, të vugle për juve, dhe një të madhe për mua dhaj e dhaj. Alla, bën tri pizzat në dhaja, një të vogël. Ku bre, Gjek, që krejt sanet i prish, bre. Që e ka lyp, këtu? Që e ka lyp, këtu? Që e që lyp? Pse si në mrena? Si në mrena se mërët me posa njërë në Balkan. Sot që e ka të në pjozë? Sot e tje ka të vëmë pjozë, Gjek. Po ki bë për që të bëjë, rabi. Po, po të se dhe për këtë dhe ti. E ti unë në sonë në për Spona, Italia, Franca, qëtë alarma ti unë kone për Balkëna. O, mërë zëtë, po atje kur je kone për Italia, Franca e kinë shpit uj, e këtu jenë shpiton dhe të doshme. Qaj, unë zëtë, që e ka lip të bëmë. Më bëmë për lip e për sërëve. A të ka bëmë të mu, va? E, ti, qaj të lip të të? Mi qik më dirë që do dha, do pizza dha bena. Gjek... Maj pizza? Ja, Gjek, për e dhe shpak, dhe shpak. Dhe kom një ide. Unë i po ta shkollë, po pa ti hodhë? Kompre, Gjek... Ha, dhe, ha, dhe, dhe, dhe... Dhe! Val, shrekojnë, e mërë e verë që pëtër me thonë. Ha, dhe, dhe shpak të djohë që të në dhe... Shte ma shaqio, shte ma shaqio, shte ma shaqio. 418, 419, 420. A ma i dush tjetër anë? 421, 422. A i përësi ta mërë 3 a 4 pizza, ha? Oj, bli, ku të jam të nxemës në ndërhybre, që? Ani mërë? 434, 435, 436. O, ta përësi ti prap, 422 ke. Blik, mësë në falj për të nëmru, që? 100 herëm të, që? 400, 100, 400, 100. O, prafë të përzite! Kjo të përzite, a pëtë? Blik, të liba! Katër mije... 320 4321 6322 6323 Hu! O, toj, o, toj! Mësë është më në qaferi, a? A zbobi së në shpi? O, ik, bre, ik, jam a mu! O, qëfar tu pash? Ikni! Kush është? Pifa! Kush? Fifa vini! Aaaa, pizza! Hajde, Selim, hajde! Fifa! Ku është më në Selimi? Selimi... Selimi ka shku. Ka rast vdekje.
Se, kush ka dek? I ka dek dhysja. Po që shama në dekë në shkollë fillore më që? Po s'ka dek... A në peri një janë? Po jo më rafu në kakal... Po s'ka dek mështë? Haj. Po jo fa, ati është atë zendo. Po vë la gjendër. Hej, mu për të ndi që është ala gjendë atë? Po, a? A në zendo? A në zendë? A në zendë? E ku pasi, shkëllë. Gjithë, vë e kënë mërësëve të mësu. Gjithë, që atëmë se kemë simët, mërësëve. O s'ka i nërës, ha? Hajë, që nërës. Abe, ku për dinë ti që ka vësi nërë? O s'pia që e fësës. Po? O e gjithë kënë ka vësi nërë, po. Po së të vësi nërë. O s'ka i... Hajë. Ardhën që të pizë, o gjellë? Edhe në i halagjin. Ku jonë? Bli kajlane e mita vonin. He, që kuptuve. Kush, kush je mërë të adoj? Pizzamini! Pizzamini, po s'pje që t'ke cë. E ku më shko të e atje nalt, ha? Po shkoj... më dëshi. Pse? Roman, që kjo gjeki. Stop! Dre poshtë, qko që qohlet? Policia! Policia e Kosovës në sërbim të fytetarit të Kosovës. Po jala qenë, a i kanë hekë cimpi alfabetit, a? Jo, se di. Se po folë, se po folë me së? Ku të prej po folë me sës? Mune folë me së, se po folë me së? Ku ku a, dhe ti ki folë me tasë? O, policia, thash! Po s'ka mi thonë? Sa ki bre t'jas, po ta mu si fyni nuna? Policia e Kosovës në dispozicionin tuaj! Kolegë, sa bona e mirë, hapëllonë? Si, kolegë, ka një mirë, që bona... A, si, e, që keve një parë leje, prokuru në thonë ata për në kolonejda, kështë u kërënë zhukë të kërënë... O, se, e ma! Ha, bre! Kap mi që ta 2.700 miliard, fe! Hajde! Hes, o, ti, qiko! Lëtë, drogë, më këtë që... Hëp nartin! Nësho djollin, qarë shto? Bat? Që ta dyt, pa thëmë, që ta dyt, se këta e kanë të ndalu me mi u afru shpis, dhe me më 50 metra. A, keni shke ligjin. Gjasht! Shmëre ka shke ligjin, une instruktore, une adin qysh, qysh vëzis, une me shke, në i sen, kur së më ka përra? Une po shke ligjin. Ani liq. Drejt e prokururi. Po do do salim në kadal, se vish, hej, vish po shkep një marrë dhe qarafa, marrë uva në gjithë të komës të unë njës, marrë uva, a, që, vish po shkep, a? Po, po se dhem që, kë pëdalim, veç edhe unë i përshkoj për marrë pomadën, lakun e thajve, qështu do sene që më bynë. Jasht! Po dhe, po, po, jasht, jasht e më dydojnë me Gjekun, ta është ta marrë me vetin. Po dhe ka dhe të qërim, se Ta ka zeni që qefin. Po qefin? Qefin ta ka zeni. Me ta fa dheja me Damaska, feke ne i. Me Damaska, jo ti kejt pojë, ti ki ka pe ha aty edhe zoni zume tani se kejt planet nga i prishe. A me mos tani zoni, me ma mos tani zoni të pëm ka zemu. Feke, feke ta nga i poshë të shakatu me di. Ta ka zeni që qefin, vitë që dhe njerë, shreti atje nartë ku shkojnë, ta ka zeni që qefin. Qërën që shpa me më shkel me hongër bëk? Me shkel me hongër bëk. Më hinë atë me se be. Te, a jo be de, jo hinë te. Aty kishë po hiu në fresh të me thëja. Po, a që të dhe njerët me shka? Njerë me së. Së pakruje. Fuj. Të dhe të dhe shkërë një i kosh pa besi, kjo s'kan hinë me thë. Jo, ti me qka hinë? Me një? Pa dhe me së pro, o shenim! Dhe bre po u kënë qepër rëzdurëti, shenë herë, të një me atë dhamë nga 5 euro? Pa qështë... Pse?
Pa të dhëm 5 euro. Pa mi dhët 5 euro, po ato 5 euro ishën gjonin cilësin e policit. Policia e Kosovës nuk korruptot. Qfar cilësia e tashti? Që vejtja, qka te li puna? Qka te li puna? Veç e veç e uniformën. Po? Po. Qëtë më reqët a bëk, qëtë? A je cilësin e policit tash? Jo, jo, që t'ashtë ka përre. Cek, mos më s'ma le bukën në këtë zamre, Armen. Po shpet në gëndë, dhe jo. Jo, për që t'ashtë po hive. Qashtu, Gjek. Bravo, Gjek, qashtu, Gjek. Bravo, primje. Se se pundiqi, se qëpove me krya, po? Kujt mori i qëpove, ham di si qëpove me krya? Jo, bre, ham di s'po dherës. Gjek, që qa po të thëmë, sa rrën të ju më shu dyrve me kry, ka pe bënd diqka se pasha zotin, horo bon, anko i shien të barë rrugë të nejt. Edhe ngom, që nuk bënd diqka në qëtë sekund, unë e shkojnë hotel edhe mu kur sytë s'ki me mi pa. Po qa me bo, mëre, qa me bo? Mëre, qa me bo, për qa e kja tru me menu diqka na i de me të ardhë. A diqka? Sen më zbëti, ti rri që shrën të njetën, menoj one. Edhe adi qa po bojmë? Po qonë po t'i blejmë një shpi, e po t'i blejmë ande edhe 2-3, e po t'i qesim një me një, e po t'marojmë soliter. Edhe adi qa bojmë andinë? Shpia jo mbot soliter i madhë, këta mesin shpit vogël, e po t'i kallim, po t'i plasim krejt. Edhe Gjek, adi qa e mira, veqën e ti jetojmë vetë. E pa fmi ti kena ngat, kur dojmë i shohim, kur dojmë si shohim. Veç nga do të vetjena se të ja? Po, zemë. Ola, ola, ja dhe shajet të bre. Ikë se s'ban. Ikë se s'ban. Se nuk ban. Si kam parët, parët qenë mena që më thamë disnash. Që spinoz? Andi shpirti, mami, u ljutë, u zemra, mami. O, ta hongë, lëshkëm. Kur jetë është po spinoz ti? Kështë nga e mërdi, ku pashkëm? Institut. Qësh, ka i nëra? O, kërki morë 100 hertë, kom thonë. O, zemra, mami, talë me të pa, mami, pëse zemrë je mërzit? Qka ki pëse je mërzit që në ka marë mali për neve? Andi jam a ka hi. Qësh? Qështë të qia në ti handis? Ajta ka hi ty që... Pes, bre, pes. Pes, a si kanë zëjnë, i kukë! Që, donin, shubre, djonin, që djonin, hëtë këtë të punë. Qërë, donin, a pëtën të aty ku e komë në sobë në nalë, edhe vëqë e qëllë dirën, edhe a pëtën atë janë stokën që e komë e uja. E mërë që atë janë stakë edhe e gjunë, edhe qëllët një farë kotije, e shë aty në kotije shkruun 1, 2, 7, 6, 5, gjënar kril pral pik, e prejka të klëk qëllët, fluf! Edhe e rovë dërën mena, njën dhe farë tapia dhe letra, edhe ja bjenë bobe. Hajtë, shpirti mamit një gjithë. O, tjera tapia e në të... Tjera tapia e në të bobe, jam. Hajtë, një gjë e babin që apo të të babi. Hajtë, se bobe kështë kësë me qëmi, bjesë ato tapia, kome të ableni stitut. Qashtu, edhe mami kome të ableni krahinor. Qashtu, stituti krahinor e një bashkët lunë, cëpë të ndite në qështë, hisë dhe njashtë. Qashtu, hajtë. Так, это не то, не то, не то. Ой, скажи, что ты пошла зубы? Че?
A ti je api cimulli, kur t'henën në shbehem pak ma mirë, më sinë qaqë sa glomë, se kesh ka ta thej kry. Han, ku kje më në ti, ha? Ku kje? Oj, er, man shpim i mardo libra, s'ko me shku në institut. Qysh? O, pi mardo libra që i harova, ko me shku në institut kërki moro, tup. Tup? Hej, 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 hej. One, one, pa e mërë tup, pa e mërë tup i here, kur po, në të qina të... Halla, gjerë, pa e më lo atua? Ha? Atua e lau halloj, ana? Po, po. Më pik, më pik, pa e... Pa e më lo atua. Ciglion, qysh ciglion si zakonesh? Qysh po ciglion, apo ciglion bobi, momi bobi? Nije bre, nije tupin, mami nuk ciglion, to di. Di? Oj, bli. Qysh? Unë i kum ka mami, to unë nuk ciglion, a qa? Po së ciglion, a qa? Oj, bli, nuk ciglion, e shak. Shkova! Han, pa e mërë të? Hej, pa e mërë ishë të bërë të bërë të bërë. Oh! Kërë gjë puna ati? Këtë është makë? Mërë në vetë në rabi. Qim? Qa kimoj? Qubre, qubi qa kimoj! He? Aj, faltash! Halan qim? Ha? A blej me i sen? Aha. Ha? Ha? A blejna? I, blejna, blejna trenirka! As trenirka me krokodil! Ja, me shpar krokodili! Jo, jo, se ata e kanë... Kurën ashtë të ngushtit të krujnë të angrifin, ja? Ja. E shpora i morë masit vëti. Policia. A, i morë. Ja. Ja, me zëpër dhe njerë që që jemë në zgjerë. Ja, ja. Po qëpore të ashtë i morë? Policia. A pi morim këto me tre vija kështu të bordha. U bardhësi. Po. Policia. Qërëbë këto që shenë në shpethuj si bashit babës. Shelim. Jaqë. Gjallo. Ki kujdes se ta shëm cilësin e policit të arrestoj të qëraj. Jack! O, s'ko, Jack! Ute, papa, ute! Kaka! Kaka, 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 koko! Koko! Selim, mi morë këta dë edhe mi qitë përjash. Argenta Setra. O? Je e arrestuar për falsifikim tapijash. La gjenë, jetë e kapijat. Që, jo, kështë. Këtu e në original. Po qëfar originali këtu bre? Da, më start mërzi, originali qeku është. Qka me bo, mëre me ta, qka me bo me ta? Po kap mëre për gro, bo. Oh, mos të lutë. Hej, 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 hej. A je mëre ti normal që apë kujton ti me marë me veti kjo me bo punt? Pun shpit hujt të e pas shpin teme, dvetën, që është mu? Falim nirë, ropë, shumë falim nirë. Se unë dash me ditë nuk e kom pas nërmen ty me qitë hesh për shpije, po shëri këti qita. E unë? Ti? E... Am që? E o ba. Pabe, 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 pabe,
Ani, jo këntem. Sa me ke bo me në pare vashtu, sa me ke shkip? Ha? O babi që da pak ma e nëse, ja kështë njës më prish. Bile da ishim prish. Se da t'jo prish, o bo? Da në pëllu, në babi. Në më përdo, në më përdo, në bo. Se, sa o kjo këtë? Sa o kjo këtë? Dhe se këta për këtë? Jack. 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 Po s'mi pas ke gjithë këtë parët të bobë, s'mi pas ke gjithë vetë gjysën. Para s'gjysën një. Oh, bo, bo, bo. As'mi me bëndë gjithë, pa. Këngëm. Këngëm! O, që, pa. Ej, ka pile atë për të këshullë ashtë atë. Shëtë, këshë, këshë. Kuku. Gjek, gjek, zemër, gjek, shpirë, që co? Rabi, ka po mërëve. Mërët e me ta, Rabi. Po shpirt. Mami, mami, mami. Ja! Dhe si kush po mdëkësht, o bom. Si kush po mdëkësht, po ti mdëkësht si ti, o bom. Po më tranëve, lësht. Ku, ku, veqje që atë e larkë, atë s'po të shë, atë s'po për pengujnë. Qëra rabi që po të thëmë. Ma mirë me ty e fukara, se sa pa ty i pasën. E, zë bre, hesh, po. Jack. Mua. E, rabi. E një më që të falë shurë me që shpon djenë? Jo, kur gjo s'poni.